edhe pse duket mundësi tepër e mirë për me qenë e vërtet, kishef me besu. Premtun, jetë matë mirë, punë që i kisha bu me knatësi. Para se të marrësh rrugën drejt një jetë matë mirë, siguro që kompania ku do të punosh është legjitime. Siguro që ta dish kush po ofron punën. Kërkoj kundërtën para se të fillosh punë. Siguro të kish kursimet mjaftueshme në rast se dush më kthy. Ki kujdes nga aplikime të rreshme për punë. Thanë, do të kisha kontratë dhe do të paguesha me rregull. Thanë, se do t'i mbulonin shpenzimet e jetesës. Se do t'a kisha një vend pune të sigurt. Informohu me qëllim që të mbrosh vetveten. Raporto trafikimin me qenje njerëzore.